Partia kryesore e opozitës në Tajland, Partia Demokratike, ka njoftuar se do të bojkotojë zgjedhjet e parakohshme të planifikuara më 2 shkurt të vitit 2014. Kryetari i partisë, Abist Vexhaxhiva, tha në një konferencë për shtyp se nuk do të ketë kandidat në terren, pasi sipas tij, politika tajlandeze ndodhet në një bazë falimentimi. Populli tajlandez ka humbur besimin tek sistemi demokratik, tha ai. Kryeministja Wing Luk Shinawatra shpalli mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme më herët gjatë këtij muaji, në përpjekje për të dhënë fund protestave masive që zgjasin prej javësh. Komandanti i ushtrisë tajlandeze ka paralajmëruar ndërkohë se ndasit politike në vend mund të shkaktojnë një luftë civile. Gjenerali Preith Ocha i ka propozuar asamblesë popullore e përbërë nga civil nga të dyja palët që të riparojë këtë ndasi. Situata mund të çojë në një luftë civile, duhet arritur në një kompromis nga një grup neutral ku të gjithë liderët politikë të jenë të përjashtuar, ka deklaruar komandanti për Bangkok Post. Mbështesit e opozitës në Bangkok kanë shkaktuar trazirat politike më serioze në Tajland që prej vitit 2010. Zonja Wing Luk fitoi zgjedhjet e vitit 2011, por protestuesit thonë se është vëllai i saj, lideri i rrëzuar Thaksin Shinawatra, që drejton faktikisht ekzekutivin. Partia e saj PEU Thai ka shumicën në parlament, gëzon mbështetjen masive nga banorët e zonave rurale dhe ka gjasat më të mëdha që të fitojë zgjedhjet e shkurtit.